Një dit pasi deklaroi se mund të bashkëqeverisë me Partinë Demokratike në momentin kur Lulzim Basha të çlirohet nga aparartësi i tij Sali Berisha, kryeministri Edi Rama u pyet sërish për ta detajuar këtë ofertë. Ai e përshkroi ofertën e tij duke thënë se Partia Socialiste ka një mandat 4 vjeçar qeverisës, për të cilin nuk është votuar vetëm nga socialistët, por nga shumica dërmuese e shqiptarve. Atyre shqiptarve ne do t'i japim radhëpar shansin që të përfshihen në familjen tonë politike, duke i thyer të gjitha ato bariera që koha i vendos dhe që inercia i mban aty, dhe nga anë tjetër të japim mundësi të gjithë shqiptarve të ndihen mirë për sa na takon. Ndryshimet kushtetuese në funksion të zgjatjes së mandatit të organeve të vettingut për AM-n janë të panegocueshme, pasi reforma në drejtësi ka mbështetjen e partnerëve ndërkombëtar. Megjithatë, po ojës është gati të diskutojë me demokratët për çështje të tjera. Ne jemi të gatshëm të diskutojmë çdo gjë me Partinë Demokratike, kam thënë që ditën e parë, por njëra me tjetrën nuk kanë lidhje fare. Deklaratat kryeministri i bëri pas mbledhjes së kryesisë së Partisë Socialiste, ku diskutuan mbi organizimin partiak në teren. Rama bëri të qartë se ekziston një vije kuqe kur flitet për punësimet në administrat. Kjo është vija ndarëse që do në garantoj kalimin e një nivel tjetër të vetë cilësis dhe të qasjes së gjithë administratës shtetërore në raport me publikun. Pas publikimit të draft opinionit të Komisionit të Venecias mbi zgjedhjet lokale të 2019-s, Rama tha se është në dorë të Presidentit të Republikës për të vendosur për zgjedhjet e pjesëshme në ato bashki ku nuk ka drejtues. Për këtë nuk duhet të pyesni mua, duhet të pyesni kë i ka ndorë këtë punë. Kryeministri mbetet i bindur në iniciativën për të lëshuar në orbit dy satelite artificial, që sipas tij do të kontrollojnë territorin e evidentimin e kultivimit të bimëve narkotike, të ndërtimeve pa leje dhe çdo shkelje të mundshme ligjore.